është miratuar në mblede e këshillit të ministrave vendimi për të financiar të personelit të forcave të armatosura. Ky vendim synon të forcoj kapacitetet kombëtare dhe të përmjërsoj cilësin e shërbimeve të mbrojtjes civile. Janë redhë gjashtëmi efektiv që do të përfitojnë nga ky vendim. 2500 për tyre e marim për her të parë shtesën bi pagën. Pjesë këti vendimit të propozuar nga Ministri e Mbrojtjes do të jenë forcat speciale, pilotët, ingjënjërët dhe teknikët e mirëmbajtjes, njësia cyber, dronët, forcat e dedikuara për emergjensat civile, dhe shumë kapacitetit të tjera. Tretimet financiare du të varoj nga 100.000 lek në bipagë në muaj, nga i cili përfitojnë 200 ushtarak. Ndërko për efektive të agjensisë së inteligencës, tretimin financiare në bipagë në shkonderi në 20.000 lek në muaj për e 150 ushtarak. Për ata ushtarak aktiv të strukturave të tjera, shtesa në bipagë në shkonderi në 70.000 lek në muaj, duke përfshirë edhe ata ushtarak që nuk e kam përfituar për her të parë këtë shtesë. Ky vendim vjen vetëm 4 muaj pas rritjes së pagave që u bë për kategoritë të caktuara të forcave të armatosura, që për vitin 2022 paga efektive të forcave të armatosura kanë pasur rritje më të madhe në histori me gati 40%.